Studentët në Shqipëri nuk heqin dorë nga lëvizje tyre. Me gjithse ultimatumi i vëndaj qeveris nuk funksionoi dhe nga në e ministris nuk ka përgjigje pozitive për 8 kërkesat e tyre. Studentët janë ngritur sërish sot në protesta. Ata janë mbledhur nga të gjitha fakultetet për para kryeministris dhe para ministris arsimit. Një objektiv i qëllim të tyre duke kërkuar plotësimin e 8 kërkesave. Deklaratës së kryeministrit për dialog, studentët janë përgjigjur se nuk do të ketë asnjë bisedim, por veç plotësim të kërkesave të tyre. Politika ka 28 vjet që na ka sjellë në këtë derexhe. Kur padrejtësi të bëjnë ligj, rezistenca bëhet detyrë. Nuk ka konsensus, plotësoni kërkesat tona. S'ka dialog, s'ka negociata. Është vetëm një firmë. Mjafton të plotësohen 8 kërkesat është shumë e thjeshtë, tha një prej studentëve. Një tjetër student e para kryeministrisë deklaroi se ata nuk duan ndërheqjen e ministres së arsimit, por të plotësojnë kushtet. Nuk duam ndërheqjen e ministres. Kushdo që të vi do të bëjë të njëjtën gjë. Ne duam të plotësojnë kërkesat tona, tha ajo. Ndërkohë, ndryshe nga ditët e tjera, së studentët nuk kanë pasur pankarta, por flet të bardha formati në duar. Nuk ka as fjalime me megafon, as folës. Studentët kanë bërë thirrje të mos ushtrohet dhunë. Ata kanë theksuar se nuk do të bllokojnë rrugët sepse protesta e tyre është qytetare. Një mesazh i tretë ka qenë thirrja ndaj prindërve të tyre, të bashkohen protestës, por edhe ndaj qytetarëve të tjerë.